Rrugësh pastaj. Edhe po. Po ku je tani në shtëpi? Ja, në Prishtinë. Shtëpi, në shtëpi më çfarë Prishtinë. Valla po. Deri në Prishtinë. Ore, e ke marrë vesh për këtë kot me të thënë. Po ku marr vesh unë? Ka bleja, e ke marrë vesh për Audin, o vlla, Audin. Kush ka ble Audi? Ky bre. S'di ka që Olsi, ore ti sa ke tregu Olsi, sa ke tregu tonë Shqipërisë dhe Olsi jo? Olci i pari që u ka përmarr me punët e mia. Po e di mos e më ke thënë unë, i kam thënë edhe në privat. E kanë nxjerr videon me Olso ky. Jo. Po nxjerrë pra. Të jep di, çfarë ka? Ma Ha? jep mua nga të klikim. Ja ka nxjerr, ja ka nxjerr. E ropta e kanë nxjerr videon ajo. Ja ka nxjerr, është ja kanë futur, ja kanë kap, mos e ke kap ti kozak e lart. Ja për kokë djalit, më vdek denaro, kur se kam bërë. Ropta ta kanë nxjerr, e kanë nxjerr vetë më burr. Jo, më vlla ço video, po le ço thon rap. E kanë nxjerr. Ropt, a ka dal video çuna, komentoni Po, pak. Po më thënë njerëz të sigurt tu që ja kanë nxjerr, do të ma çojnë çik. Ja, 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 kishin çuar ditë me i marrë ne. E kanë nxjerr jeta është shef thënë. Olco, ropta ke telefon tjetër aty, aman. Ja ta shoh. Pas ke dalë te jeta është shef, Është zemër. shumë e vonshme e burti. Ata nxjerr shumë ta mund sa. Nxirre mos zemra tamam më burr. Me rap. Po e kanë nxjerr. Ropte pas kanë nxjerr jeta është shef thënë, o vlla. Ata nxjerrën kështu. Nxirre mos zemra vlla, nxirre më herë, ta ngjojmë. Oj, Olco, nxirre me z. Po jo, është shok, po çfarë thu? Bërtit, bërtit. Po pse i thonë bërtit më Olco aty, se marr vesh. Të zgërdhis. Shia rëp me të rrafë me thonë bërtit. Si isha pa jo. Qa tipi ky, ky kozak. O vlla, e kam pa video, po kur o vlla, kishin rraftu e rraft tjetrin, thoshin bërtit. Po ç'a me bërtit ai të horn drur. Bërtit, bërtit. Nuk bërtiste pjellë sa me. Qa ka qenë? O vlla, më ka bë përshtypje, më rëp shije. I kam thënë edhe këtij, i thash ç'a kjo video i shifsha rëp tu rraft tjetrin, tu i thënë bërtit. Vë ti thënë mos kuptit, i Po thënë le më dhe të tjerët i thënë mos bërtit, aman. Rri urt. E zua gaga zua. Këta i thoshin bërtit, bërtit. Nxirre herë video në peqin se bo, se ç'kam në me të bë me të harë karin. Po, bro. Ma harë burë se më rëp shpije. ku është jeta është qenë. Jeta është shef. Po, po, çan çin gjan ol, çan gjan, çin. Ka dalë të jeta është shef kjo më vllai. O jeta është shef ka pe lajmin. Kush është Totorino Peqini që po Kush është Totorino Peqini që po terrorizon tiktokerat. Që po terrorizon tiktokerat. S'ka dalë që është. S'ka dalë gjë, o vllai, më thanë pra që është lajm Totorino Peqinin dhunon një nga tiktokerat e njohur. E kishte rraf fort të orë që rëp, ky kishte bë të rraf me rëp. Mos rrini më të thonë jo filani, Peqin si ka bë të rraf me bishën TikTok. Menoja se ishte Aroni, po, o, ti Aron, ta kanë marrë stafetën. rëp. Ka dalë Peqin si egër fare. Peqin si me listë në dorë ishte o ti Nazar. Kërkote i tjetër i dite, po nuk e çova unë, ere, tu mu lut. Në 4 të mjesit. Me Glock në dorë, drun mall Peqin si ere. Aman, thoshte, ere. Fut viza Olco dhe rrite vetëm atje. Ol, në rreth 6. Tu. Olco, pite vizën. Aman ço atje, po ikër, kisha hapur vete, po shkojmë burr me këtë kot. Jo, jo, tha të të ndihmoj ne të. Pse rra, të folë drejt. Tha, hajde, tha të unë di Po gjuhë. boja shaka me ty, po ku me çu? Nuk po e shaka të ja se ishe. Jo, jo, shaka. no. E, ma po të kështu, më qa? Jo, apo, ene, Orzo, ishim te viza 3, E, te viza 3, sa ja fuste vizë, jo, nuk thoshte gjë në fillim. Sa ja fuste, sa ishte tu ja fut, sa u çote thoshte, a do më çosh? Më vjen te viza 10 harroj. Nuk do më. Po ke viza 10 nuk u bë më për të shkuar. Po nuk fliste më, iku në nga gratit. Do të me fol, po ngeste. I marrun llafet, a? I marrun llafet. E, po qa thojnë këta, të ka falë Semi BMW 2022-shit? Po. Po shqyr, pra. Po Qa BMW e? X5-a. Kur e merë? Nesër, kur dunë, kështu më. Po merë, pra. Me qa targash? Du ma le me targat e veta. Italiane? Po. Me Shumë targat mirë. e firmës vetë që mos na lë këtu. Shumë mirë, pra. 2022-shit. Edhe Bëj lek gjoba atë. që marr i pagu Seni, tha. Bravo, Seni. Do marr si paguajt me nga. E ka Po beqin, nxirre herë vitën ta shohin njerëzit apo me rob shtëpi. Vërtet. Vërtet. E, i Ja, thoshte, rob tu e rraf tjetër në atë lloj mënyre dhe i thoshit për Po tjetër. i ka unë o vlla se ai djali po 83 djali ishte po keq o vlla se kanë gjuhë që mora unë X5 edhe po po tek kështu e ke peti po e po Kushër? Peqinci? Levisi, Levisi. Pse se ka marrë la makinën ai? Po ai s'ka patent vari karin që t'ja shkot. O vaj, atit me i dhënë makinë, më vdek familja, i bën... Unë për shembull i bëj apel Semi Dubait ose po i dhe makinë Klevisit me rëp shtëpie ke për të marrë mëkatet mëdha. Pse do thosh? Do përplaset, do vdesin. Do të ngeli ty barra. Kush ja dha Semi? Marovi filmi. Gjithë TikToku ka me të shajt. T'ja vra Klevisin. Po shoku, pse? Unë, o vllai, jo, mirë thotë e Eder E. Pjetra. O vllai, Okej, të nga o Semi drejtë, do Dubai, nga po sa do me i viza bërë ke- njerë Klevis Shelës, bli monopat vllai nga ato të mirat. Me shalë apo pa shalë? Me shal, me shal. Bli monopat, edhe jem rregull. A kupton, nuk e pse me i marr makinë, me marr një rëp në qafë. Merri monopat. Ose në i motor. Pa marshe, vesh me gaz, 125. Arrime, kështu ka. Po Nuk është Klevis Çela për me hyp Klevis Çelën për shembull këtu. Nazara. Kjo është për ty o Nazar. Vetëm ti ja shin motrën saj, vetëm unë e di se ç'a i bë tjera. Ma herafshi, vetëm ti ja shin fisin. Po ku e ke Audin tatë vlla? Po me zimi dhan lekët e siguracionit, më ja shifsha motrën komplet siguracioneve. Më ja shifsha rëpt. Kush merret me siguracione, ju shifsha rraca që s'më keni dhënë lekë. Sa tjerë të kotësh. O vllai, më kanë përplas makinën, s'më kanë dhënë lekët e domit, o vlla. Si më orë, 5 muj pa makina, është e drejt, më përplasësh ti mu makinën, unë t'jem drejtimet, vish më gjush ti mu, edhe të rri unë 5 muj pa makinë dhe mos të marr as lek e makinës. O çuna, ju bëj apel, mos pagoni A i siguracion. more tani a si ke marrë akoma? O, Më kanë dhënë 4 milion lek, më kanë bërë 9 milion lek dëm. E kam 9 milion lek domin, i kam shajt ata të siguracionit, tash do t'ju shi rëpt, si staf, si qa punoni, edhe ai që punonte ajo aty te laptopi që mban ato orare, shifsha rëpt edhe ty. Qa me i thënë? O vlla, më lan 5 muj pa makinë për kokë çunit 3 muj e gjys fiks. Më është përplas makina me 12 janar. Që ishte nuse. O vlla, 12 janar, por nuses time. Po. 12 janar, 12 shkurt 1, një muaj. 12 mars, Të 2 muaj. shpërplas makina një muaj 12 prill. pasi nga unë. Po pra, ja llogarite se ti e di këtë datën kur ke ikë, llogarite pak. Po edhe sot edhe më kanë dalë lekët para 10 Po ditëve shaj më kanë dalë herë, po lekët. shaj. Olt, që shkane ti ke kompjuterët. Po edhe ata janë pidhë robsha që punojnë atje, mos punojnë. Sigurim. O çuna, ju bëj apel gjithë shqiptarëve dilni në protestë paqësore për siguracionin, se janë ajduta, për klasë makinës që merrni lekët, pse e paguni siguracionin? Ja shifsha robt edhe ati rojes që rri poshtë. Ja derë, edhe ati. Pse mos me i sha më rolë, se janë ajduta. E ditë fortën Ols, fortën fare. Sa lek e pagu internetin o ti, Ols Nazari, për i muj, po mos rrejra, thuj të vërtetën. Po, në shtëpia ime? Jo, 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 jo të shtëpia, në telefon. Në telefon, do me thonë, 15 euro, këtu e kalo muaj. E kalo muaj. Unë kam harxhu 20.000 lek për 6 orë internet. Ë? Po ç'po? Ose janë motrëshima këta dhe të Vodafonit edhe të Onit. Ju shifsha motrën, gjithë stafit. Kush punote Vodafoni, kush punote Oni, ju shifsha motrat. Me operator, me krejt, qa jeni mre. Leni punën. Leni punën. 6 orë, so 20.000 lek, 6 orë, internet, o vlla. Tol. Mos e pi, ka pi viza. Ju boft help. Po pse pse ka shumë, vërtet pse ka shumë? Për Por më vdek të naro, kam harxhu për 6 orë 20.000 lek internet, për kokë dy çunave në qoftë se ta rrej fjalë. Ku në Kosovë? Ore në Shqipëri. Mos e ke pas me Romin në Kosovë. Jo, jo, vllai, s'kam qenë në Kosovë, kam qenë në Allias. 6 20.000 lekë për 6 orë, i shin motrën. Për kokë dy kalamajve, nëse nuk kam harxhu, nuk e 16.000 lek, 6 orë internet. Jo. Për kokë dy çunave po ta rrej fjalë, e kanë fake. O çuna, po mima komentoni pak dhe nga Olci robt. A jam tu rrejt, a ju ka ndodhur ndonjëherë? Po ja shifsha motrën. Itali 10 euro 250 gigo. Po vlla, këtu janë hajduta më Olc. Po thënë. Po thënë, kretër. Mirë e pjesë. Tani, tani ti i shive motrën, se 20.000. Netën e Për parë... kokë, në gjë Olco, jo në gjë minut. Për kokë kalamajve, po të zej be, kam marrë i numër të ri, e kam ble 20 ca mi lek, numër të ri, këtë numrin që kam tani. Para 3 ditëve, ma bon ofertën e krejt, çojmë të nesër në mjes, nuk kisha internet. Sot, një minut, prit marrë ta çoj në Whatsapp, a do ta çoj në Whatsapp? Kam bo ofertën para 2 ditëve, kam marru oferta. 21.000 lek, më të mirën. Kam marru oferta për 2 ditë, o Olco, po mos ja shi motrën 21.000 lek 2 ditë ofertë. A kupton, është ekstreme. I pasan shi motrën të është. Po vlla, janë hajduta, unë po të them kush është pronari i Vodafonit, më vdek motra dhe me qenë i gangster, ja shi grun mu më pidh, ja shi motrën, ç'a të ketë. Kush do qoftë, or tjetë një, o, ka vra 10 veta, ja shi motrën, a hajdut. Ka vjedh popullin tim, o vllai. Jo, A ty ka kupton. drejt Olc, ti fusin e i vizë, Po jo, vlla, po seriozisht, po pse po pse pse nuk dini Pa, o, ti protesta peqin, si fusi edhe i viz, viza s'kam pi fare, o peqin, sa për mua Ju be. dini protesta kote shok, dini Po, protesta. ato isha të i thonë. Kanë dalë protesta, dalin këta bytqimat, u rrit nafta, nga 1800 shkoi 1900, u rrit nafta. Dini ju qimsha motrën për Vodafonin, dini për onin se po na shinë rëp, po na po, po, po na hajnë gjallë, po na hajnë gjallë. Japin patenta, qa menimi ke për këta tipa që japin patenta një personi që s'di t'i japi makinës? Qa menimi ke? A janë ropshima? Si jep ke patentën ti një pidh motre që s'di t'i japi makinës? Më shtyp mu fëmin tim. O vlla im. Po ku ke shanse ti ta marrësh patentën në Spanjë me lek ose në Itali? Ke shanse? Se katër, ha. Ha mër Olc, a ke shanse ta marrësh? Jo, jo, se tani O vlla, kam unë rob familjar që kanë marrë patentën para i muj, s'din t'i japin makinës o shoku. S'di t'i japin makinës, ka patentën në xhep. S'di makinës me i dhënë, s'di. Ç'ku ja jep ke patentën ti? E ke gabim, thot njoni. Po jo, orë qifsha rob, se se kam gabim, ose me më shtyp fëmin mua i, a kupton? Si se pas kam gabim? Kur ta shtypi në i familjar tatin, e do ta kupton. E ke gabim, thot, qifsha rob më pidh. Ty dhe aty në që japin patenta me lek, ja u qifsha motrat. Po jo, pse i shami let, mos i sham. Jo, bish, mos t'japin patenta pa lek, se janë të shtyp njerëz kalamaj, u Pa shtypin lek, dy me kalamaj. lek i japin, jo pa lek, o i Ju qifsha motrat kush jep patenta me lek. Pësharët e pësharët. Si pushore, t'japësh ti patent me lek njëri që s'di t'japi makinës? e? Hara mos bë kot. Si mos bë kot? Po ti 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 s'ke dy klasë shkollë, merr ti Po patentën. bish, t'ja jep patentën ti njëri që s'di t'japi makinës, o vlla. Po ti, pse e more me lek? Po jo, Unë, po unë jam super pilot, ere. Po qa pilot ti je ti ama. Ja, e drejt. Unë po të them ka marrë robi im patentën, s'di t'japi makinës, nuk di ku është D-ja, ku është N-ja. Ky vazhdon, thot, karin pidh. Si ja jep ke patentën atit? Ai është kamikaz, o vlla. Shef gra tu afron timon kështu, qia motrën pidh. A kupton, si ja jep ke patentën ti aty? Jo, bish, duhet më fut në burg këta të autoshkollave, që japin patenta, o vlla, dakor, duhet t'japësh patent me lek një personi që di t'japi makinës. Po je t'japësh patent ti, je patentën dikujt, ai alas di t'japi makinës. Po jo, se ashtu se merr njëri patentën Po më vdekt motra Olco, e ka robi im patentën. Mbesa po, ime. ata ta A do bëjnë me të thonë test. tani me ta përmend. Mbesa ime bish është 18 vjeç, ka marr patentën, nuk di t'japi makinës o vllai. A kupton? Si duket kjo ty? Duket normale? Si t'japi pa makinës? A kupton? Patentën e kanë në xhep. Po makinës di me i dhënë. A kupton? Duhet me amsu unë. Si me hec. Po gabim o vlla se një për o vlla, patentën mund ta kërkoj një që di t'i japi dhe shkoj e kërkoj hajt ta marr. Po vllai, një që di t'i japi makinës dhe e merr me lek është tjetër gjë. Duhet me i thon, duhet me ti duhet me shaj këta që shkojnë e kërkojnë patentën, kur di t'i japi makinës. Po pra, këta po them pra. Po këta po shaj unë pra. Po ti mos shaj atë që jep patentën. Jo, jo, unë thash. Unë jo, jo, unë thash, o vllai, unë thash, Ja u shifsha motrën këtyne personave që japin patenta me lek një personi që s'di t'i japi makinës. Po, po kështu tha. Ky ja shifsha. Kështu thash, ja, kështu thash. Gjë këtu të të kështu. Ja shifsha robt atij personit që që kërkon patent kur s'di me i dhon makinën. O ja shifsha robt edhe atij personit që kërkon patent që s'di t'i japi makinës. Bravo. I bi me shtyp rob, o. Për shembull, u patën shtyp po ti Nazar një dy kalamaj në Durrës, Ne kena kalamaj vetë, o vllai. Me rob shpije. Një amërzitër. Kozako legjendë, Po gjynah po burr tani më shtyp mu kalamanin kurse s'di t'i japi makinës o vllai, unë s'ja fali kurrë. Vërtet. Vërtet. What? I thonë një meme. Vërtet, shumë e më fort, po. E, po nxirre herë videon edhe. Ka fiksim Kozaku ta shohi live. Nxirre herë të vdek familja o peqin. O, o peqin, më mirë nxirre vetë sa të ta nxjerrin tjerë. Kam për ta nxjerrë unë më vdeshin rob. Të e, po, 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 o, ma boni hallall e re. S'na i nxorri, shave mbesën, be i gatë qifsha rob, se nuk shava unë njerëz familjar. Unë jam të thënë në bishe për, për në përgjithësi një person që merr patentën, a kupton, që s'di t'i japi. Kam gëzu atë që kam bleu në si ditër, i shkret. Po pasë me gëzu ti se ke dash Jo, jo, s'kam pasi ta gëzoj, ro, ke një histori tjera. Ja shkruani këtu ke WhatsApp, ma milion komente, po rritu pa pa gjithë, shkruani ke WhatsApp-i, shpjat në armen me amor. Rëshi që Nazar, ja, ro. Ti ke ti ke thonë vari kaj, pret ti për këto. Jo, më vdek motra, po je karter çunër. O, të bënë një bilet taj, sa, sa të bënë taj? motra jam të ja bo ati shoku të orësit të kam biletat jam bo taj. Se kam më shumë. Po, se kush po kujt i tjetër? Atë pak se di sa ka pas Fabio, gjoj sekond, 200 euro i du unë o zemra vllait. Hiqi për kokë familjes. Tetë, po zotin po më nesër po e kafe për shefën e më play. O vlla lek normal që janë se jam duke bixhoze. Jo me RS6 thot njëri. Ta mon për çdo me RS6, ja motra, unë me Citroen. Numri 169 ta kam hek. 169 e mori. O vlla 169 kurse kurse për bolin le 170. Se di ta shoh a e kam. Çfarë numër shke? O bolo çfarë numri do? Fute në prat bolin jam në Spanjë. Në Spanjë është. A për ato është? Po. Për bolin tem. Se di unë boli i Olsit. Aha. Jo tash se tha për ata si folëm grup për burr. A thua se ai Ols, se di. Ai që folëm sot. Po, bravo Peqis. Ja, ja. Se di. Ai s'bëj Veç bileta, mos e fus në. Po ti Peqins, ti po do biletën e ke dhurat nga mua, një nga mua, një nga Olsi, nxirr video. Nuk du bileta fare. Pa, puqia rrofte, por e ka marrë vesh gjithë Shqipëria që e ka rraf burrën e ujë, nxirrja. Jo, po, po jo, po s'jena. Po vllai, po duhet më nxjerr, po pse e filmove pra kur nuk do më E këta punë e 170 në veçan. Prap nesër. Unë e qe. Bishe duhet më nxjerr që me zën mend të tjerë. 150, 100 euro bileta vlla. Jo, jo. Po vlla, kam unë informacion sigur që keni një tjetër këto ditë. Po shumë fort. E di unë, rob, rob shtëpie. Si si shef Nazari, se e di dhe Nazari, rob. E kupton. Atë e keni, nuk do ketë nevojë me i dhënë për tit. Dhe për ta si vetë. Nuk ka nevojë. Rob të Olcës kisha pa në herë një time. Kam pa lloj lloj të rrafmesh. Po me i thënë tjetrit bërtit, ne i kena, unë kam gjuhë mos bërtit. Mos bërtit shumë se ne morëm vesh. Qia motra, qa bëhet. O Fabio, ze edhe atë 170-ën për boli. E, Olta. E, e nxuna pra, e vuna nga... Po ti Olta, qa, qa numra shke vlla? Unë, di çfarë numër kam? Unë kam 11 37 44 90. 110-ën, 88-ën, 115-ën, 225-ën. Ja, rob, ti pas ka zonë qëtë numrat, apo i pas ka shirë, rob. Tani Ka më duhet ka edhe më dy. shumë Olci profesori dhe Klevisi kanë më shumë për zotin. Sa ka marrë Klevis Shela? Duket se Klevi, ka, Klevisi ka tre copë, po pastaj mbrapa bëjnë shaka, po më Po duket si ka s'fitoi një ajo pesë. bish, ai kur s'ka fitu te Marina Bay do fitoj aty ata Okarin ti. E Olsi ka të copë, po. Olsi ka tetë e O Klevisi. Kozak, po ai shoku jonë o Kozak që, që i thote aty në atje. Lutem, ndal çon jackpotin. Kush? Ai shoku jonë, ai ai i vjet. Ndal çon jackpot. U kujtova, ro. Ai ja ço- ai ja ka çu dy herë. Ja ka lëshu dy herë. Tu lut. O vlla, kena në shok. Më vdekshin rop në kazino. O çuna ju që lozni pixhos, tu u lut te kamerat, e shifshin kamerat. Tu u lut, a mal çon jackpotin, e lëshoshin nëpër kokë të naros jackpotin. Po jo në jackpot i madh, 3 milion, 2 milion. 10 e ka kap. 10. O vlla, tu u lut, ere. Lëshote jackpotin e më qia motrën. Zoti Fillova- Gjena, lutin e herë, se thosh do ta çoj. Me rob shi fillova dhe unë të kopju atë Olc. Rob shi. Qia rob. Qa të bo kyrë. Sa e lutën të jackpotin. Me rob shi në patëra dhe mu, për kokë kalamajve më ka ra jackpoti mbi 3-4 herë. Tu u lutër, i shkoja te kamera, thosha futin jackpotin, tu u lutër. Pa ta pa atë, thosh të profeta unë një herë marrë kari. Vu jackpotin. Qia rob. Për kokë denarës nëse s'më ka ra jackpoti te plaza, mbi 7-8 herë. Po jo jackpot 10.000 euro, 20.000 euro. Më ka ra jackpot 2 milion, 2 milion e gjys, 3 milion, 1 milion e gjys, me i vogli. Ta ka thënë kare. Me rëp shtëpie, pa i u lus të keqe. Gjoj, Ja fuste një të majt ai edhe. ja fus të hitë majt, pa i los edhe me 3-4 copë, Ols. Kishte pavarësi. Parlo italiano kot, po pse me italiani në këtu? Nuk është ai, nuk e gjeni dot kush është, vetëm unë e Olsi e di. Mundësisht mund të ketë dhe në një video Olsi të u lut. Te ai tipi. Këtu. Të kanë rrafë. Të kanë rrafë, rrafë, as në thotë të kanë. Ol, Allah. Turka. Peshku ja plasë pidhja motrës. Lord, respekt. Kena, po kena pas shku, kena pas shku dhe me Olsin, po Olsi s'rrite shumë, ishte tip që ikte Nazari, shkote ora 2 e gjysë 3, lëvizte. O Binjall, që është vetë, që është Shqipëria nga Binjall. E, Po ike për Itali. e ma mel edhe një herë, Kozak, Ka që durë. pa ta thonë, Ka hajdeni durë. mos rrini, hajdeni me Ma- mu tash. Po, Ju ndolli fatkeqësia. të kishe qenë tina në motrë, tjetër histori ishte. Kisha qenë unë s'ishte lodh hiç ajo më vetëm Kozak. Por. Çunat e shërteut famës. E si e edhe edhe kishim nevojë me ne. Ol, ziri Kot, vetëm ma, kot. zonin. Ol, ziri vetëm zonin. Bërtit. Or, të nxirri atë videon, bërtit, bërtit. Vetëm pak, bërtit. Jo, jo, le deri në fund se me zë është. Jo, nuk është- jo, se po çka ka unë, se kjo intrigante. Ol, Le Olca burr, le jere burr, si bërtet. Bërtit, po pse i thoni, ngjoni jo çuna, rob jeni 2000 veta, ngjoni si çai thot. Bërtit, tjetri tu hënë dru, dajak, qia, rob, ky thot Kjo bërtit. po, akoma. 157. A t'ja them emrin kush është? Shpërndani Jo, lajm. ma, ma, po kështu, po. Aha, po, Po, ne. Ta pi dhe i got me ekse për se jam të e thënë, ja kam qirë. Po, ol. Jo, jo, Olco. Hapet e pjesa bërtit, bërtit, ajo është e bukur. Prit. Hape, hape pak tani është se di unë se kam... Prit. Ishte sljenca burri uj. Burri uj pa ndjenja, këta i thoshin bërtit. Burri uj pa ndjenja, o vlla. Këta i thoshin bërtit, që jaro. E qa bëhet, ro. O, qa loti është ka. Bërtit të i thonë. O, o, o ti peqin, po pse i keni thënë për tit më vllai? Kët kët du me ditë. O që ta dishim, ishte gjallë apo vdek. Vllai, ai pa ndjenja, më çat bërtiste. E, po lenja burë që shaka bo peqin, se unë erdha të shes bileta, ju më dilni në muhabet O, vllai, qetë. bileta dy, ja pra dy i shite direkt. Tu shitet bileta, vllai, tu po Di ti shes një 10, o kozak, se te ka 2000 veta, thuvu njerë, ha. Po shok, gjë këtu. O çuna ngjoni këtu tani te Fabio Lala. Rritet audienca, hapet muhabeti i biletave. Si do? Jo, burë se se duhen au ata audiencë, kam vlla, lenja ata audiencë. Ja, jo këto. O vllai, Tani çuna. Nxjerri pa biletat i shohim, çfarë numrash ke është? Shi po ki komo për biletat, po. Na i bleni ja dy biletat i bëj 10. Olco, më vdek familja, se do ngjaj sikur kopjoj këtë tani. Fabio Lalën. Për kokë familjes kam e nxjerr unë 7 makina. Me 100 euro. Angjon Olc. Kur ta maroj Fabio, nuk janë makinat e mia, do më japi njoni, normal që unë do fitoj në i lek, a kupton? Dhe do nxjerr 7 makina, i fiton me 100 euro. Ka makina të vjetra do? Makina më e mirë është Evo e 2012-ës, bë 8000 euro tek makinë. Po. Për sa lekë do i nxjerrësh të gjithë? 8 makina 22.000 euro. 40. 40.000? Normal. Ol, si si hapa për të, ol, ol. Ti Si, si pa tek e për tek. të fare. Ol, pa për të biletë këto. Që shtë emrom të sajnë e live. Po kozak është problem për zotin se a di çfarë strukture duhet mrapa, se të vinë lek sa në Instagram, në Western Union, sa në PayPal, sa në IBAN, edhe duhet i shofish të gjitha, a kupton, të shkruash Vallai numrin se vetëm del ti sjellin njëri. lekët se ja u rregulloj unë venin. Mos e Po shki, ja, ja të tregoj një histori. Janë tre çuna, se njërin e gjeta. Janë tre çuna, kanë shu lek, nuk më kanë shkruaj kërkun vëlla, unë veç kam merr me mbiemër të atine, ku ti ku ti gjej, ku ti kontaktoj. Si si? Po ti kanë sjell për mua shok. Ora më kanë sjell lek tre çuna, kanë bë pagesën. Po nuk e di, nuk e di se kush janë të vërtetë, a kupton, nuk e di se çfarë se si di kontaktoj unë t'u jap numrin. U jap Po, shok. biletën. Po sjell atë shkruajnë vetë ato, ato të sjellin Ka numër pasaportin. tre. Po nuk shkruajnë pra, u kam bë thirrje edhe mram edhe sonë nuk shkruajnë vëlla. Duhet të tre peqinci. Mos ta shkruajt për mua ato shok. Jo vëlla, jo se i kam. Peqin so, ato pas kanë ke shkruaj dalë në lek. kërkim këtu më dha, çfarë shkruajnë këto? Vetëm kanë shkruaj për shoteo, Isha për njëri, më. isha tre Po ditë. njëri tje, ka dhënë njëri tje për mua. O gëzak, isha tre ditë. Ata dhash mo. Jo, s'ma ke dhënë. Po, po më se more si e bëni ai, kush e bëni mram? A e bëni sherifi o burr mram? Jo, sherifi s'ma ke dhënë shok. Po për zotin ta dhash mram, mor burr, Për ta zotin tregova këto janë live. numrat e që të pardjeshëm, këto numra. Po par, që ta tregoj se e kam atë, o sherif më shkruaj pak ta gjaj 1, numrin tënd 2, më 3, shpejt kam. 4, 5, 6, 7, 8, janë 8 numra që i kam pas që par dje, që par 3 ditë, është. S'kan lujt. Po kokë vlla. Jo, ja ka dhënë, pa, më fal, nuk ta ka dhënë ta, ja ka dhënë Klevicit, se e kam mesazhin. A, pra, po, s'e ka dhënë për mua, pra. E, po sa video bukur isha, bërtit, bërtit, bërtit. Burri uj pa ndjenja, ky thoshte bërtit. Po, pra, O, o ti Ja peqin, ka po bërë ti i emri thu ju, bërtita. vlla, Jo Klevicit, o sherif ja ka bërë emri ju. O vlla, kët ja ka bërë emri ju, ja ka bërë edhe po, Olti. vlla, po logu i ka dhënë, vlla, ka dhënë logu dy numra më duhet, është. Ja ku e kam edhe këton që ja ka bërë Klevicit. 117. Klevis Sherif Kadriu. 177 në fal. Po vlla, 177. Klevisi është bixhozxhi vlla, pa ne ka blekaj shumë bileta. Jo, ja kam paguaj njerëzit për zotin. Po lema se janë skema këto gjasme kam pagu njerëzve, i ka ble vetëm. Po vlla, e kam emër mbi emër unë me, me, se i kanë shumë bankë, o burr. O vllai, Ku ka Mirë Klevisi ka. bankë? O shato, Klevisi, orja. gjë, gjë. Klevisi është është tipi xhozxhiu, po them gjithë lekët çka ka fitu në TikTok. Jo, jo, se nxjerra numrin, jo ta kem bana kështu shatë. gjithë. Jo, jo, nuk nxjerri numrin. Jo, mos e vrit me. Një ka plaka Ja, ja, Klevisit bona thonë këta, apo tadhen. Robt, a ka ble dhe plaka Klevisit dhe tadhen. Mos fol shumë muhabetesh për familjarët. Po, po. Po jo më vdek familja po komentojnë ka ble dhe. Je çfarë thënë komentet o vlla, ti mos bie pre komentet. Fat keq e thash më Nazar, më rob shtëpi. Po mirë, mos ai preket për atë punë, ti Po jo, më vllai, thash, o vlla, mirë pra ka ble plaka ime, do i blej unë plakës. O ti Fabio, më jep dhe një numër t'ja blej një plakës. Po, S'ka mirë, ma pra. kanë plak. A kupton çfarë po të them? Ti se ke O vlla, po problem, them unë çfarë? për veten time. O vlla, du me blej një bilet për BI në bishe, po ma jep? Po, ja ke, ke, 224. Bje Numri 224 për BI-n, hiq atje. Shkruaj BI. Tre numra ke, 300 ke nëse më thonë. Shkruaj BI. Po vllai, pa i mor lek mos shkruaj gjë, Fabi. Jo, jo, rap, nesër aty me lek. Po vlla, un pa lek nuk i shkruaj askuj që ki ka të Po traje. vlla, po me jesh letrat atë merr lekët e më shkruaj emrin në shoku. Po, i vuna veçan. 224 du ta ketë emrin BI. Okej, okay, ke ke 224-ën, 170-ën ke për më tha për Olcin. Jo, jo për Olcin, për Bolin. Nëse nuk di gjë unë, po, e në 169-ën. 169 e imja. Një 70 e shkruaj Olsi Boli, që mos ta mos nga. Okej, Olsi Boli, bravo. Okej. Po Peqinsi ka ble? Jo, Peqinsi jo. Po ble ama Peqinsi një për shoqëni e burr. Peshin si ti ka shkruaj video 10000 herë. Jo, i ka shku 15 më duket. Uno, o taksëxhi. A qa jeti? Atë ja postoj videon, vetëm unë ja kam videon. Ke i mut që të hash keti. E, te telefoni im je i regjistruar sa të flasësh. Kujton ky se ka shpëtu kështu e Nazar. Kujton se ka kalu kollaj, ha? E, unë po them, Kjo jetë Zaku është- arkiva. Kjo Zaku është vetëm i ka të gjithë në arkiv, sa ti bëjnë ajo një seksion sonë pa. Jo, direkt, na. Ai Edhe, jo, unë kam një gjë të mirë, Olë, si ja u çoj në privat i jeri. Si duket, si duket këtë tipi, ha? si duket. Ka fol mirë, ka fol mirë. Më thuj qa të bëjmë. Peqin si kujto se ka shpëtu kështu hajtë harikani. Zaku është shqipsha piranja. O va të kisha punu në të piranjën dhe i kisha qi motrën. Kujto Peqin si se ka shpëtu pa u lagrë. Për ty, jo kur në botë asë të qenë në men. Po, më vdekshin ty çunat në qofë se unë të kam bërë në herë. Më vdekshin ty kalamajt, as kam asgjë të tatër, veç bëj shakar. As në më qenë në tru. Peshin si Me dash po, burr, me dash, te jo po. Me dash e marr komplet video në burr, origjinale dhe e di Do që ta sjell unë Gozak, se kam besim. Po e di më vdek, po jo më që dur. E kam pa, jam lodhër. Ka olci, Më vdek motra, Nazari ka besim të mu dhe e di që e Jo, di po ja Nazari. çova, po ja Nazari çova, më jep po tamam mua, a kupton? Zaku Jep nuk fikse. shet. E di që s'jam bespre, mund të jem çuni më i keq, po i pa besë jo. Shko tek video ime, shkoj numrit WhatsAppit edhe ta jap unë direkt. Se si ti paguajsh lek edhe t'jap biletën. O Gazak të ma blesh një bilet? O bishe, ja bleva plakës me rëp shtëpie, 300 mos i qira, pse Njoni këtu, njoni e o Kozak, o Kozak, njoni këtu thotë atë numri që zolle për BI-n, do ma shesësh mu 200 euro? Po ben, Po, shkruaj kë WhatsApp, direkt. do në boja olci. Kozak s'do të jona WhatsApp. jo, 100 euro plus direkt. Olca, e forta është mbi mu 169 dhe thënë e ka bë me ide Fabio Lala. Jo, nuk kam me ila, dim se të ta shpjegoj si da e bëj. Ma si ti fus gjithë goglat në kosh transparent, do i hedhi për shkallë, cila Po gogël mirë, o vlla, në gjej sekond. Po ta bësh goglën ti me Po një jo, gjithë. çuna se s'ka Po ato ta tregoj prap, po ta isha tu ta tregu. O vlla, unë dyshoj që mund të bëhet gogla me ngjitse. Ka da. Okej, po ata ta tregoj versionin si si ta bëj unë. Ha. Ma si të futen gjithë goglat, për shembull do lexohen 260 emra që shtu para kamerës. Po. Para kamerës do mlidhet, do futet në gogël, do futet në kosh transparent para kamerës. Po. Do kapi koshin, do i hedhi për shkallë goglat, cilat hin në got, në fund shkallëve ka fitu. Qa ti bëj unë, a magjistar jam, ti tham futu ti. Me A ti s'ka magnet, ide? vlla. Magnet. Ha? Magnet. Shalish magneti se s'ka shans 260 gogla, do jetë got zhami. Ja, pa e di më unë qa çuni e ti se s'bo ashtu gjona shë, po të them që Kur një. më bëhet më shpjesë me të nem 260 E, po e, shpirta. vdek familja ka dhe kështu që mund ta bësh atë goglën me ngjitës. Kë gota se Ngjitje. ne bëjsh, kë gota se ne bëjsh. Te gota s'unë e bën, po në vene tjera e, Po pra ne da bëjmë me gotën që mos të kem llafe mesni. e kanë bo dallaveren që shturë. Nuk e di unë se kush e ka bën, unë për vetë hera parë si e bëj, unë si. Këto çuna që kanë hedh lek. Dallaverja mu ti për shembull, këto. o vlla, un jam njeri i djallëzum. Mu më shkon mendja që ma ke bë kështu. Por e ka drejtën tonë më me Unë nuk po them për ty, o vllai, se ti se bën, e di unë shumë që se bën ti. Po po them, unë si kozak menoj mendja ime djallëzore them e kanë Por e ka gjithë. drejtën tonë me menu as nuk e nuk vjen Jo, në dyshim ajo. po mirë, e zem nëse nuk hy as i Google mrena atje te goda. Për shembull, se si da e bëj, telefoni do jetë tu, edhe komplet do filmoj nga poshtë, i mbledhi prap i fus Po në kosh, shok, i po, hedhi po, prap. po ta S'ka asnjë bëjmë problem. kështu ne, o ti, po ta bëjmë kështu ne, të vinë e zem aty, 20 veta, Po të vi dhe 30, nuk e kam problem. vinë aty ke ty, për shembull. Ti Po, e hudi, bëj unë- futi aty. e bëj unë publike. Edhe, edhe nxirri të gjithë me kamerë, ti e të them una, ky do ta mori. A kupton? Po, për zotin, po e bëj Ora, më ta dhashtë. shu bëher. E ke Po, e bëj parasysh? më dhashtë, unë s'e kam I nxjerr, problem. Se unë kam më shumë bileta, unë kam, unë kam drejt me kërku këtu, o vlla. Olci, 8 si bileta, ta duan- 800 euro, si orë ta të kështë duan blej njerëzit, fjatrët. Unë kam për detyrë me i lexu biletat këtu si person. Orë që aty po fus aty, s'fitove, ta mos të zgjedhi shoh kush të më do. me u marrë me këto punër. O Kozak, a të shkosh, a të shkosh ta morësh? Jo, është se kozakun se lajnë se thënë e bëni me hile ai. Jo, më vdek familja se s'bëj hile, për kokë çuni, po si të po kam hile, bu. Ma që ashira, psi kam e ardhë. Do vi unë, ta zgjedh Googlen. Po, po do vinë dhe tjerë prezent. Do va, Po do, va, do bëj me prezent, dije ta që punoj. marrin Po Kozak, Googlen, s'do do heqësh unë naza, gjona, s'do kesh asnjë gjë. As i lloj gjoje, vaj do vi, do zgjedhi unë Googlen. Merri numër me, me 44. Jo se me ra 169 orë të thejnë, ka bë me hiler. Jo, jo, se ka fut asgjë. Ato ato a din o kozak, a di ç'ta bëjmë bre? Ndash kë shkallë, ndash atë kur të jenë të vinë çunat që kanë hedh lek, ta vendosin njëri këtu kush dën këtu të ti të dërën të fus filani, unë se kam Po problem. va, unë, er, unë. Unë se kam problem fare, unë sikur dun popull. Tersi, Kozak, po ikse, po ja jep Klevisit i karit. Imagjino ta fitoj Klevis Çela, qia, ose dhe Miki Trunir. Vetëm ai mos ta Unë se kam fitoj. problem për vete, sikur ta Vetëm ai duan nuk do ta fitoj. Le ta fitoj kush doj, veç ai orë. Të eci monopat. Gogla. E, si më nxjerri foton këtu se do nas makinën të shë. Po, po, shi. Kozi merr X5 në thot njëri i lek Googlet fare. Kujdes se po të dalin ai foto, shok, po ik. Po me qyqo. Dira videon atij rëpçimit që ke rrafë, bu, se na çmena, bur. Po pse erdha ta ndrjer? Ky ka po gabim që ka Nxjerr. shkuar. Ti nxjerr këtë Olc. O, kozak, ata që të punën Da, të mirë. Nxirre herë. Këtë. Ertit. Kështu, ha? Kështu nuk bllokohet live. Po pa le të bllokohet se kjo është kështu, shok. Jo, jo, mos shit një gjë këtu, të kam vllau. bu. Jo, po s'ka shanse për bële që Audi RS6, o vllajm, po them kam RS6 më të fortë Shqipëri ti thu. Po kozaka me vërtet ka morë se gjashtë ato. Çu kështu. Ta gëzoj. O, ne për të kam vllau të bëjmë muhabet. Olc, ball, Olc, Olc. Po për bot. O vllaj, ç'a lezo këtu? Se ne të ngjajnë zonën të rovës. O Fabio Lala, ç'a lezo këtu o zemra? Ta gëzosh më, hallall ta bëf zoti. Do ja marr edhe njonit i mjet tjetër, i shokut tat edhe timin. Do ja blejer. Blind. Blind, blind. E kapa, e kapa, po tallë. La blindi. Ka dhe 500 si blind, po e ka 78 zvari kari. E kam unë një 2012, 60 është. Ja se ka dhe ky 500 si blind fort, më vtek motra, i bë më varë. Unë e kam Audi.